Kryeministri i Kosovës Albin Kurti publikoi këto foto që sipas të cilit tregojnë ushtarë serb që kanë hyrë 50 metra brenda kufirit të Kosovës në territorin e komunës së Kamenicës pas ditën e së shtunës. Kurti publikoi edhe këtë hartë që tregon lëvizjen e forcave ushtarake serbe për të cilat thotë se janë provokime me qëllim nxitjen e tensioneve. Institucionet përkatëse të sigurisë të Republikës të Kosovës kanë zbuluar me njëherë këto levizje provokuese nga ushtria e Serbis, të cilat kanë përshënim në e tensioneve. Serbia vazhdon të nëzis tensione në përmjet dhe primeve hibride duke synuar destabilizimin e rajonit me gjithse hapsira për këto manovra për po ingushtohet dita ditës. Kreu i qeverisë të Kosovës thotë se kur forcat serbe kuptuan se ishin duke u filmuar, janë larguar me shpejtësi për në brendësi të territorit të tyre, kur garanton se autoritetet janë të gashme për të parandaluar gjdo kërcenim nda integritetit territorial dhe sovranitetit të shtetit Kosovës. Edhe në të kaluarën, Kurti ka kërkuar nga ndërkomtarët që t'i bëjnë presion Beogradit të largoj forcat ushtarake nga kufiri me Kosovën.